Përshëndetje. Sot është data 18 shkurt, është martë dhe ka kaluar fiks 2 javë që nga dita që më kam bërë ndërhyrje në hund. Pas 2 javësh rezultati është ky. Të them që jam e kënaqur është pak, por për të zbuluar se si mbritëm deri këtu dhe se si kanë qenë këto 2 javë për mua, sidomos java e parë, ju ftoj të ndiqni videon. Shikoni mirë këtë hund. Përshëndetuni me të, thoni bye bye, sepse mbas pak sekondash ose minutash të kësaj video, nuk do ta shikoni më. Mirëmëngjes. Ora 7:30. Unë jam gati, tani jam çu. Do t'i bëj çiku ngjesin burrit përpara se të ikë. Do të operacion hundën. Jam shumë mirë, ndihem shumë e qetë dhe e di që çdo gjë të shkojë mirë. Do t'ju mbaj të updituar. Domi do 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 Babi ka shumë qirë të këndë. Domi do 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 do. E, të jam para operacionit, duke lejohet kjo gjë. Zë më shikoj për të fundë fundën. Shmale më rëke. Këtë të gjyru të ndonë. Në të gjyru më të shirë më mua në këtë eksperiencë e zishme. Po, si të të rekordmene në familjes, që gjdo më mojë bërë mundë. Më pra nda e rrda që të shofë si do dali të të një. Ta për vizë për së vjetë të lëhe. A ty, në futë mërë? A ty do, në dëshë. Që jam bukur. Ka ta një si e? Jam shumë mirë se më ka bërë. Më të lëvizë shumë. Të dhe një kënë atë që jam. Jam gati të këtë i gjilë falenë. Sa të bërë. Shumë shumë mirë. Realisht, ta dhe i rëvalisht, divje dhe fillet vëse për pak, po për më bëndi, që se ka dalë arkozë. Shumë mirë, nuk do të flasë shumë për shumë shumë kam. Shumë e lopë tërë për zjedhe që nga bërë të edhe të kredit. A lërë të amësë. He he! Ka që ishte u dola nga klinika. Ja futën në operacione orë në të gjysë. Kam tani operacione të dikur në thonë rëzjet e gjysë mësoj, si se nuk isha akoma të gjeshme. Në orë tani është 2:30 minuta. Erë të bebari. Kështë kështë arë të jemi rekullueshë. Dhe po ikin në shtëpi. Përse, dhe nga 4 orë në klinik vetëm. Sa për që pjekër të sigur, një jemi shumë jetë të tani. Në parisht dhe filloj të zjetë nga pjesa këtu, është normale. Një se me gjithë se dhe vi vetëm të hesh të ponët. Kam shumë që kjo është që mjetë e mirë të të mëron dhe ka koronavirus, kështë je e blokuar komplet. Nuk merë virusa. Oh, 4 hours.
Ta i me e mare që kujdesi për më fëjë greke, më dhe vetë, mami. Të kam shpirë, të kam zemë. Jeta, dashuri. Është ora 12:30 e darkës, u dashtrien. Kam kaluar një natë të qetë, një mbrëmje të qetë. Nuk ka pasur dhimbje dhe kjo është gjëja fantastike. Nuk isha përgatitur, vetë vërtet që nuk isha përgatitur për faktin që nuk do kisha pas, që nuk do kisha dhimbje, nuk isha përgatitur as se do të ndihesha kaq pak. Por ka thënë fakt që do të vijë këtë ditë në vijim, kështu që nuk e di këtë gjë, do ta shohim. Që si nata ka mbrëmja ka qenë shumë e qetë. Kam lëvizur, kam punuar, kam që në shet pa dhimbje, kështu që të shohim tani, kam kryer vetëm gjërat e lëngshme, por më shumë pyetja kryesore ka qenë a ke pas dhimbje? Jo, dhimbje nuk ka pasur. Dhimbje është e mërkurë një ditë pas dëshmire, zonë kam ardhur që të heshta paunët. Darkë ka lëvirë, i lëmë fryrë pak këtu, shumë pak. Darkë ka ishte mirë, nuk më tem që bëra një qumë të rehaqë, bërë e bëra shumë të mirë, besa e më dojë. Të isha që problemi fytit që e kësi të thatë, ka ishe me fërë dhe gojë. Të ishi dhe ishte tamponat, ka përshimi që së dojë që të edhe. Më në fundë, bas 4 ditës dojla nga shpia, komplet e maskuar, që mos të trëm njerëzit rrugës, për në cika ishe dojla. Okej, një vite që do bëjë është do ikin nga shpia ime të shpia mamit, por mirë edhe kaq. Mirë edhe kaq. Jam shumë mirë përveç të nxirave që janë përhapur disi, por që janë shumë pa krahasuar me çfarë mendoja edhe me çfarë kam parë dhe më kanë sjellë të tjerët. Dhimbje nuk kam fare. Kështu që pak nga pak po shkon drejt për recuperim. Përshëndetje, ja ku është dita e 5 mbas ndërhyrjes, jam shumë mirë, shumë mirë se që prisja. E di që e kam thënë në këtë video këtë gjë, por kisha disa prishmëri të tmeshme, duke qenë edhe nga eksperjenca që ka kaluar motra ime, apo dhe nga çfarë më vinin në për inbox, apo çfarë më kanë thënë që këtyre videove për ndërhyrje në hund, por jam shumë mirë, megjithëse nuk kam pirë as edhe një qetësues të vetëm gjatë këtyre ditës, nuk kam pasur nevojë, nuk kam ndërmur koka. Jam edhe pasyze, pa lente, kështu që e them gjithë kohës këtë sepse ishte një frikë që u kisha. Me frymarrjen jam shumë mirë. Mund të marr frymën hund normalisht, pas një lloj problemi. E vetme që më ngon është që të lahem. Do të thonë jam larg, po të laj flokët. Dhe që duhet të laj flokët, edhe të laj fytyrën kështu, do të thonë të mbush grushtat me ujë edhe të laj fytyrën, mos e laj vetëm pak me duar apo vetëm dhëmbët. Do të thonë këto gjëra më mungojnë. Më mungon të dalë normalisht, por edhe e kam shijuar pak, më thënë drejtën, këtë qëndrimin në shtëpi, ose pasha të gjithë që të shërbej. Edhe pse mamë më tha në një moment që shefi e kishim i gocë, nuk ose duhet jemi shërbimin tëtë. Mami, e kam fiksuar, këtë nuk do të haroj. Për gjithë të tjera, të jam shumë okej, okay. Me zërë presë në basë 2 ditësh, i bje që të shkoj të hesh këtë, edhe të shohë fundë të timet të mrekulueshme. Hehehe, mirë më gjesë, sot është e mërkurë, është ora 9 dhe unë po shkoj të heqë këtë, që nuk e mësova kur si quet, se fashën nuk është, unë i themat që ja hundës me shaka. Jam shumë excited, sepse normalisht jam kurioze që kujtë si më ka dalë unda. Duke të bukur që poshtë kësaj, edhe e vogël që poshtë kësaj, kështu që më dhe dalë super. Për momentin kam pak të nxirat këtu, poshtë syve, që po pres t'hikin, edhe kaq. Si të rejamu? Një farë. Një farë, një farë. Së qërë i se përton dhe pak, doktor, vledit shumë një të dhe kisha përgatitu për të mere, por s'ka marrë si qetsuës, se këto e kisha shumë rafë, do kisha dhimbje kohë nga që jam edhe njam, pas kyse dhe pa lente. Nuk i bura lente, se kisha lente fare. Se në më të në shpinu një dashër. Dhimbje... Formarja me unë si është? Frumarja me mund, pra dhe kjo është shumë mirë se që prisja. Edhe kjo më mirë se që prisja. Gja dita në ditë ka ardhë këllu që të sotë. Po, ka pasur problem vetëm djepa, që më duke si po
kur papa shkruhet në zonë. Ne do të thamë, nëse do kishe nevojë, mund të vini, të asistoni ne në një komunitet, se do të shkojmë. Ja të jam do të bëj. Ai do shkojë në ndonjë mbarë. Një kohë ne të dëgjojmë. Ai do të shkojë në kancë. Hajde, hajde. Ti po pres, po shoh. Nga gëzimi se dukem.